jetë mes popujve në aspektin ndërkombëtar, Europën, Europa nuk është shprehur totalisht kundra, do më thënë ka pasur deklarata të ndryshme për këtë model. Ne jemi këtu për të treguar që ky model është i gabuar. Dhe fakti që janë gjithë këta italianë në Shqipëri për të protestuar, tregon që ata i njohin dhe na mbështesin në këtë, sepse dhe shoqëria civile shqiptare në mbytjen e propagandës që po i bëhet prej sa vitesh, se ju e dini më mirë, janë mbi 10 vite që Shqipëria është mbytur në propagandë, ne duam të tregojmë që ka një shoqëri civile që është e ndërgjeshme për atë që po ndonë Shqipëri, edhe nga ana e Evropës. Pra që kësë keni fonde, se kur të keni fonde do valzoni si pas ritmit të... Jo, dhe më thënë, mundësit për fonde, besoj se janë aty, mund të aksesojmë gjithë. Po s'le qeveria të aksesojsh nëse nuk e valën e qeverisë? E Shqipëris. Oje, po, është më seriosë se ç'duket. Nuk jemi të interesuar. E kuptoj, dakor. Do me thënë, kjo është çështje në momentin që ti ecën si pas disa parimeve dhe disa vlerave, besoj se nuk ka fond që mund të ndroj mendje. Oke, Francesca, a e prezente Oriana Falaci, kome koncetë, Alba la fa piangere, la Oriana. Le dice... Ta përkthej pyetjen në Alba, po ke kritika dhe ndaj me tani? Jo, doja të thoja vetëm kaq për të replikuar Fioralbën. Po ja, çfarë tha ishte vetëm propagandë, sepse qendrat nuk funksionon, jo fal kësaj proteste që bën ata dje. Po nuk e tha, sepse sepse dëgjova të njëjtat gjëra, unë pritja që të thoshte do të protestoni sot Fioralba. Patjetër që po. Po, efektiv. Po pse nuk e thoni? E se ti, dhe besoj se kemi disa minuta ko për të thënë. Kaloj si mesaj aje. Dakor, që mos ta minimizojmë. Francesca, la signora Alba dice che quale la novità che porta questa protesta in questo momento, visto che i tribunali di Roma hanno annullato l'accordo, i tribunali italiani hanno detto che non potete lasciare qua gli immigrati, i soldi ci hanno lasciato. Questo accordo non si sa se andrà a funzionare o no. Alcuni dei membri dello staff si stanno rimpatriando. Qual è il vero scopo di questo movimento vostro in questo momento? Scusate, ma voi siete stati, immagino, a Shëngjin e Shder. I centri sono ancora lì. I centri sono ancora lì, nessuno li ha smantellati. Io la settimana scorsa sono stata qui a Tirana con i nostri eurodeputati e sono entrata al centro di Jadr. Dentro sono 77.000 metri quadri che sono ancora in piedi, ci sono ancora lavori in corso e c'è ancora personale dentro. Quindi, numero uno, i centri sono ancora là. Per quanto i tribunali si siano pronunciati, il governo italiano continua a dire che l'accordo si fa. In secondo luogo, è il modello che è problematico. Se poi vazhdojmë ne dhe pse kemi ardhur tani, në fakt... Jo, për rrisi, për faktin se qëndrat e pritjes së refugjatëve dhe janë akoma aty, janë 77.000 metra katror, ende aty të gatshme për të vënë në punë, edhe pse janë shprehur gjykatat për qeverinë italiane, kjo marrëveshje vazhdon të jetë në fuqi, kështu që gjithçka mund ndryshojë nga ditë në ditë, si... E in secondo luogo è il modello che è problematico. Noi abbiamo una Presidente della Commissione Europea, Ursula von der Leyen. Perché ogni Presidente della Commissione Europea sia Ursula von der Leyen? Eletta da nessuno, io questo ci tengo a sottolinearlo. Non è eletta dai tedeschi, non è eletta dagli italiani, è eletta da nessuno. Che ha detto che questo è un modello per l'Europa. Il governo olandese, che è un governo di estrema destra, si è immobilitato immediatamente dicendo che anche loro prenderanno accordi col governo ugandese. Il governo ugandese ha risposto: noi non ne sappiamo niente, quindi questo non è un modello. Eppure i centri sono ancora lì e con la loro presenza ci dicono che c'è una parte d'Europa che vuole andare in quella direzione. Questo per noi è inaccettabile. Arsye pse ne po vazhdojmë aksionin ton politik është sepse fjala vjen pasi von der Leyen bekoi këtë si një model për Europën. Qeveria ekstreme të djathtë në Holland tha: ne do vazhdojmë me planin ton për një marrëveshje të tillë me Ugandën. Nga ana vet Uganda